Në pak më shumë se një muaj para zgjedhjeve lokale të 14 majit, ambasadori amerikan Yuri Kim dhe jo e Bashkimit Evropian Kristin Nochman takuan kryekomisionerin e zgjedhjeve Ilirian Celibashi. Në takimin që zgjati për rreth 45 minuta, fokusi ka qenë në procesin zgjedhor dhe përgatitjet për garën në mesit të majit. Pavarësisht se garohet për pushtetin vendor, faktori ndërkombëtar i ka vlerësuar këto zgjedhje shumë të rëndësishme, duke vënë theksin te gara e lirë dhe e ndershme, si dhe garantimi i lirisë së vullnetit të qytetarëve. Pas këtij takimi, kryekomisioneri Celibashi së bashku me ambasadorin e Bashkimit Evropian Nochman ishin pjesë një tryezë pune, ku u prezantua platforma elektronike për raportimin financiar të partive politike. Me një platformë të tillë, ne shohim një mundësi për të fuqizuar qytetarët që mund të kontrollojnë se çfarë ndodh. Qytetarët mund të zgjedhin bazuar se kë ata mendojnë se është kandidati më i mirë për punë. Në këndvështrimin ton kjo është thelpsore. Për ne është një hap i rëndësishëm. Është i bazuar në transparencë, është po ashtu një element për të cilin po punojmë, të luftojmë realitetin e korrupsionit, sepse me transparencë korrupsionin nuk ka asnjë mundësi. Ne duam të forcojmë besimin e njerëzve të zgjedhjet dhe kjo është një mundësi për të patur zgjedhje të lira, ku ti e di se çfarë ndodh. Kjo platform disiplinon plotësisht formën e raportimit të dhënave të ndryshme. Nëpërmjet saj mundësohet një monitorim dhe një mbikëqyrje efikase për të gjitha kategoritë e raportuesve. Financiar të partive politike, monitorues, audituës, kandidat. Financimi partive politike, sidomos gjatë fushatave elektorale, është një ndër temat e nxehta që pritet të adresohet edhe për gjatë reformës zgjedhore.